3, Ka lu 5 minuta, o shok. 2, 1. Koha mbaron Jo, tani. prit! Ja, pse bëj kështu? Le të Veç shohim. aty. Kjo është çadra e o me 3 o me 8. S'jam jo, unë jam shkop. Unë jam shkop. Më mjafton me besu që është shkop. Lidhoni këtu. Koha ka mbaru, a? Edhe ne. Ora ku është ajo Aldi? ore? He vlla se Po Koha hajde se mbaroi. ikën në burr. Fal vlla. E, Fal vlla si go. isha. Hajde pak. Isha isha tu kërku, isha tu kërku për i shkop. Hajde pak. Tona të ultulesh edhe Kur fillon, kur fillon prezantimi? Do mul. Mos u mundoni fare se Çe kjo ka është thonin? kjo është çadra e kampingut më e mirë. Dhe nëse ka nevojë për performancë speciale, kemi edhe shik shak shok. Shik shak shok. Habibi janë habibi në hala hala hop. Hajde. Këto janë kushtet tona dera shqiptar rrin gjithmonë hapur, Shkojmë kështu në që çadrën e gocave. A mund ma shpjegoni? Jo, e bë me shumë dashuri dhe kemi qef ta përqafojmë. Sepse vetëm në strehën tonë do të gjeni të paqe dhe dashuri. U falni, qa orë niset anija me vela drejt Vlorës apo pak më vonë? Kur fillon tallavaja juaj shik A mund ma shak shok? shpjegoni? Ne jemi vetëm paqe dhe dashuri dhe prandaj në tendën tonë kush hyn përqafohet me ne dhe shkopin ton. Nuk ndahemi asnjë sekondë dhe qëndrojmë të bashkuar, se në fund të ditës kjo është gjithë thelbi i jetës, paqe, dashuri dhe harmoni dhe të qeshura.